Çfarë ndodh me mëlçinë nëse pini 2 filxhan kafe në ditë? Flet shkencëtarja e famshme. Ka ditë kur mëngjesi nis me aq vrull sa një filxhan kafe nuk mjafton dhe menjëherë rufit të dytin. Kafeja është një nga pijet më popullore në botë duke pasur në konsiderat faktin se çdo vit pim njerëzit plot 450 miliard filxhan kafe. Kafeja është e pasur me antioksidant dhe mund të jetë e dobishme për mëlçinë. Mëlçia është shpesh e rrezikuar nga ciroza hepatike, një sëmundje kronike që shkakton bllokimin e qarkullimit të gjakut në mëlçi. Për të dhënat, tregojnë se po të pini 2 filxhan kafe në ditë mund të paksoni gjasat e cirozës hepatike. Një studim i vitit 2016 zbuloi rritjen e fortë mes konsumit të kafes dhe rrezikut të cirozës. Sipas shkencëtarve, kafeina metabolizohet në një substancë që parandalon zhvillimin e cirozës në mëlçi. Kafeja dhe mëlçia. Ndërkohë, shkencëtarë të tjerë në Amerikë janë të mendimit se pirja e 2 filxhanëve kafe në ditë ulë rrezikun e prekjes së mëlçisë nga hepatiti C. Sipas tyre, kafeja përmban 100 përbërës aktiv, përfshirë antioksidantët, polifenolet dhe kafeinën. Kjo e fundit luan një rol kryesor në zhvillimin e kancerit të mëlçisë. Një studim i bërë së fundmi, nxori në pas se sasia e kafes ka lidhje të drejt për drejt me uljen e gjasave të shfaqjes së sëmundjeve të mëlçis. Nga ana tjetër, kafeja luan një rol të fort për andalues kundër hepatitit C, një sëmundje ngjitse që prek mëlçin. Plot 150 milion njerëz në botë vuajnë nga kjo sëmundje. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, shumë studime të kryera në vitin 2011 treguan se kafeina ka një rol mbrojtës të mëlçisë kundër shumë sëmundjeve kronike. Sipas tyre, progresi këtyre sëmundjeve ngadalësohet fal konsumimit të 2 ose 3 filxhanëve në ditë kafe. Vlerat të tjera të kafes, ul rrezikun e sklerozës së shumëfisht, ul rrezikun e vdekjes së parakoshme, pakson gjasat e shfaqjes së kancerit të lëkurës, përmirëson performancën fizike, ndihmon në rënje në peshë. Këto përfitime vlejnë nëse ju pini më pak se 3 filxhan në ditë. Në të kundërt, kafeja mund të kthehet në një armik të organizmit. Kafeja nuk duhet pirë me stomakun bosh sepse shkakton një rënje të menjëhershme të sheqerit në gjak dhe rrit nepsin për ëmbëlsira. Ju nuk duhet të pini kafe pas orës 14 dhe shoqëroheni me pak kanel pluhur për një shije më të mirë.